Në kuadrë të transparencës së institucioneve për ballë publikut, vendosja tabelave informuese rreth punimeve është e drejtë e qytetarve dhe detyre e investitorit, dhe me këtë mënyrë funksionimi duket se janë mësuar dhe vetë qytetarët, të cilët, kur nuk ka njohuri rreth punimeve që kryen, e mësojnë ato në përmjet tabelave në objekt. Ata vendosen për para nisjes së punimeve dhe qëndrojnë deri në fund të tyre. Informacioni që ato përmbajnë përfshin investitorin, emërtimin e punimeve, afatin e nisjes dhe përfundimin dhe vlerën e investimit. Ajo që ka është vënë re në qytetin e Durrësit gjatë kohëve të fundit, është se në disa tabela të vendosura mungon vlera e investimit. Nga një vëzhgim i bërë nga televizioni Adrianet, rezulton se pallati që po rikonstruktohet, pasi dëmtuar nga tërmeti në sheshin Pravera, ka një tabelë me informacionin e durr, por jo vlerën e investimit. E njëjta gjë paraqitet edhe në tabelën informuese të tregut të frutave perime që po ndërtohet. Tabela nuk ka vlerën reale të investimit. Bashkia në faqen e saj zyrtare në internet shpallë sipas detyrës që ka investimet, por jo të gjithë kanë mundësi që të informohen nëpërmjet internetit. Me përmasa të konsiderueshme, tabelat informuese nuk mungojnë për investimet, por vetëm vlera atyre ndaj të gjithë pyesin: a është kjo një mënyrë për të shprehur publikut vlerën e investimit?